Procesi i zgjerimit nuk është vetëm përshtatje teknike e ligjeve ose plotësim administrativ i kritereve aderuese, por është proces me rëndësi gjeopolitike. Këtë e theksoi kryetari i LSDM Venko Filipçe në fjalimin e tij në konferencë në Parlamentin Evropian. Ai theksoi se është e domosdoshme që Partia e Socialdemokratëve Evropian dhe Socialistët dhe Demokratët e Parlamentit Evropian të marrin rol aktiv në procesin e zgjerimit të BE-s. Filipçe po ashtu e kritikoi qeverinë duke thënë se nuk është e gatshme për të vazhduar me ndryshimet e nevojshme kushtetuese për fillim të negociatave, që sipas tij e rrezikon procesin eurointegrues. The stalemate only reinforces the authoritarian tendencies and strengthens the right-wing and far-right political forces in the respective countries and damages the democratic development of these countries. Now it is the right time for Social Democrats to step up and reinforce the enlargement process that for too long was a hostage because of the inertia and the lack of vision. Përkundër kritikave të Filipçes, ministri i Shëndetësisë Arben Taravari në edicionin e dieshëm të Klik Plus tha se kryeministri Mickoski nga Brukseli ka kërkuar garanci se nuk do të ketë bllokada shtesë në procesin e rrugtimit evropian të vendit. Me mund të gjendet një zgjidhje për këtë garancën që duhet të jepat Brukselia, Washingtoni... Brukseli si pak si problem. Po, e di se është problem. Kjo është kërkesa e vetme e zotit Mickoski që thot, për shembull, ai thotë edhe atë se jemi të gatshëm t'i bëjmë ndryshimet kushtetuese se i kemi numrat. Po implementimi tjetër mbasi të jemi antare e Bashkimit Evropian, sepse atëherë më nuk mund të kushtohet. Maqedonia është para dyerve të BE-s për shkak të kërkesës së Bullgarisë për vendosjen e bullgarëve në kushtetut, por kryeministri Mickoski mbetet në qëndrim se këtë mund ta bëjmë tani, por të vlej pas antarësimit tonë në BE.